Zane Fox in a field zone. Kimayev Gazimin. Duatari Baske Metu. Mostakalakur. Oh Jesus. Mbret Lavdie Vezokim. Prej dashuris sate. Kush do të nëndaj? Ndi krysh ke dhen jetën për mua. Një kuror lavdije do të më japësh. Kur një ditë unë do të shoh. Ka në ty pushon mendja ime dhe zemra ime e gjej pace në ty o Zot ti më jep gëzimin dua të rri bashkë me ty e mos të lë kur Jezus mbret lavdije e Zoti im Prej dashuris sate, kush do të nëndaj? Ndi kryq ti e ke dhën jetën për mua. Një kuror me lavdi, ti do të më japësh. Kur një dit, unë do të shoh. Prej dashuris sate, kush do të nëndaj? Ndi kryq ti ke dhën jetën për mua. Një kuror me lavdi, do të me japësh. Kur një dit, unë do të shoh. Unë të presë, o Zoti im. Unë të presë, o Zoti im. Unë të presë, o Zoti im. Alleluja, alleluja. Të dashur vëllezër e motra, me këtë këngë besimi në Krishtin, ku ne gjejmë shpallim se gjejmë paqe në Krishtin. Dëshirojmë të vendosim edhe qëllimin e kësaj lutjeje. Qëllimin e kësaj lutjeje. Sonte ju ftoj të gjithëve të vendosni këtë qëllim. Për mëkatet, për mëkatarët më të mëdhenj në botë, për mëkatarët më të mëdhenj që njohim, e më konkretisht për ata që janë në rrugën e prostitucionit, për ata që kanë vrarë dhe janë të dëshpëruar nga mëkati tyre, për ata që kanë kryer aborte, për ata që jetojnë seksualitetin e tyre në mënyrë të devijuar e jo në bekimin e Zotit, për ata që shkojnë kundër prindërve, kundër të afërmve të tyre, për ata që mendojnë të bëjnë keq e punojnë për të bërë keq, që Zotit i shëroj sonte. Në këto momente po ndjej zhurmën në ëmbël të shiut që bie mbi shtëpinë tonë. Si këshi
i butë, le të bie mbi të gjithë ne sonte mëshira e Zotit. Të vendosim edhe ata që po shkatrojnë familjet e veta në përmjet bigjozit. Që Zotit të veproj me shërim të malë. Ata që po shkatrojnë familjet e veta dhe jetet e tyre në përmjet drogës. Që Zotit t'i shëroj. Në fillim të kësaj lutje e vlezër e motra dua t'ju tregoj eksperiencën e një të riu. Para disa vitesh bëm tërheqje shpirtërore një ditë lutjeje me një maj të vitit 2016. E ndërsa unë shpalla shërim për ata që janë të alkoholizuar, të droguar, për ata që kultivojnë drogën dhe e përhapin, një ri u afrua tek unë, edhe të këmbët e kryqit po çante, tha unë kam bjellë shumë kubik drogë, e tani dua t'i shkatroj, nuk dua të merrem më me hashashin. Po ja shkatron të jetën, sa thas plehu ishte lodhur për t'i kultivuar, fshehur, azi me frikë. E tashmë është një iri i lirë me Krishtin. Duam të thrasim forcën e Krishtit, emrin e Krishtit e të Zojës së bekuar sonte, që të na liroj, të liroj familjet tona nga mëkatet e rënda. Do të lutem sonte edhe për ata që tradhtojnë bashkëshortet e tyre. Vëllezër e motra, nuk ka zgjidhje, nuk ka shërim nëse nuk lëm mëkatin e tradhtisë bashkëshortore. Në emër të Krishtit, Zot, ftoj të gjithë ata vëllezër e motra që tradhtojnë bashkëshortin apo bashkëshorten e tyre, të presin me këtë mëkat, ta presin me njëherë, në mënyrë që familia të shenjtërohet, të kthehet në shenjtërinë e origjinës. Mjaft më me mëkatet të tradhtisë bashkëshortore, sepse kjo po i shkatron, po i lëndon familjet, po lëndon fëmijët. Mjaft më vëllezër e motra, sëmundja më e keqe, më e rëndë është mëkati. Ajo që lëndon shpirtin, lëndon familjet. Në emër të Krishtit, Zot, juftoj të gjithve, të çfarë do lloj besimi që jeni, të lini tradhtin bashkëshortore. Sepse nëse e lini, Zoti do t'ju jap hire të reja, do t'ju mbush me bekime, do të shëroj fëmijët tuaj, do të bekoj ekonominë tuaj, por lini mëkatin sonte. Sot është edhe dita që Papa Francesku ja ka kushtuar fjalës së Zotit, e fjala e Zotit aty ku shkon sjell liri, unë shpall liri për familjet tuaja, për ata që janë të demoralizuar, për ata që janë të friksuar, që jetojnë me ankthe, me fiksime. Mbushoni me fjalën e Zotit sonte, mbushoni me dashurinë e Zotit, e lini pa frikë çfarë do lloj mëkati që ju rëndon. Kërkoni shërimin e Krishtit sonte. O, ju siguroj se Krishti në mesin ton do t'ju mbush me ngoshllim, me bekime, me shërim të madh. E do t'ju rikthej gëzimin e zemrës. Por kurajo, lini mëkatet, lini duhanin, lini vesin e drogës, lini bigjozin. Bëni një akt besimi sonte e braktisni pa frikë, se vetëm bekime do t'ju ndodhin në jetën tuaj. Amen. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit, ju fal Zojës Mari. Të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana i hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Ja shërbetorja e hyjt, u bëf me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty,
e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Marina na i hyrit, lutu për ne më katarë, tashën e fjo të vdekjes son, amen. E fjala u bën njeri, e falëndër ne. Të falemi Mari, hire plot e zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Marina na i hyrit, lutu për ne më katarë, tashën e fjo të vdekjes son, amen. Lutu për ne o shenja nën e hyrit, që të bëjmë të denjë për premtimet Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënd, po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqët e ti, na u dhe hiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Të lutemi për shpirtrat e purgatorit, ati ynë, që e në qilë, u shenjë të roftë emrit, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Marina na i hyrit, lutu për ne më katarët, tashën e fjo të vdekjes son, amen. Jepu a o Zot pushimin e pasosur, ishte drita e pambaruar, pushofshin në paqe, amen. O shpirt shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qeli derdh mbi ne, reze tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhën ti bujar, eja ti që mendje të shëndrit, ti në ngushtica në ngushëllim bjen, ti në dërzemra si mik vjen, të lodhon të një të rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat në ngushëllon, drit hynore plot shenjë të ri, na i shëndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku sjeti gjithë shka dështon, natyrt njëri u gjësë qëndron, që tjetë shenjt e si ti don, njollat hiq dangat pastro, në shpirtra tan hire të rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht kënd shëmlako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin tonë ti na i shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në mshim të gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zumë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nponcin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferë, të tretën ditë, unë gjallë së vdekuri, unë gjitë në qilë, rrinë të djathë të hyjtë, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Vëllezër e motra, shpeshherë djalli na i paraqet si dritë disa mëkate, na bënd na duket si dritë, si diçka e bukur, nëse shkojmë me një femër tjetër që nuk është bashkëshortja jonë. Djalli na i merr mendët, e duhet kemi kujdes, mos t'i japim djallit atë që është e Zotit,
Mos lejojmë që djalli të përdhos gjërat e shenjta që janë në ne, jetën e shenjtë që është në ne, bukuritë që ka vendosur Zoti në ne. Zoti na ka mbushur me dhurata të mrekullueshme, me një shpirt të pastër, me një jetë të bukur, me vëllezër e motra që na duan, me persona që na duan. Prandaj ti hapim sytë e të shohim mrekullitë që Zoti ka bërë në jetën tonë. Mos të guxojmë t'i japim më djallit gjërat tona të shenjta, atë që i përket Zotit, atë që i përket lumturisë sonë. Mos ta lejojmë Satanin të përpiqemi me lutje, me dashuri, me bashkim, me nënshtrim ndaj Zotit e ndaj kishës, të përpiqemi që të mos i japim më Satanit lumturinë tonë. Ta mbrojmë lumturinë që na ka dhënë Krishti, ta mbrojmë pastërtinë e gëzimin që na ka dhënë Krishti. Kurajo, vëllezër e motra, me lutje të marrim dritë për i shpirtit shenjtë, që të mos mashtrohemi më nga djalli, nga lojrat e djallit, por t'i hapim zemrat tona e të lejojmë që Krishti të na shërojë sonte e të veprojnë shërime në ne e në familjet tona. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme naje sot, ne i falë fajët tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bjem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na e shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, lutu për ne më katarët, tashmë e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na e forcojë shpresën. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, lutu për ne më katarët, tashmë e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, lutu për ne më katarët, tashmë e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash është për gjithmonë jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja i bekuar, nëna e hyjt. E zënë pa më katë të rilëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani e hyjnore. sërbëtësisht në ty. Vëlezër e motra, ndoshta janë në lutje persona që nuk din të lusin rozarin, katolik apo jo katolik. Ju qëndroni në lutje. Këtu me tri që janë me mua, do të lusim rozarin së bashku e me urat në dorë edhe ju do të mësoni. Lutemi ne për ju tani. Ju vetëm ndiqni e pak nga pak do të shikoni frytet e këtij besimi, do të shikoni si do të ndodhin çlirime nga Shpirti i Shenjtë, do të shikoni se si do të ndodhin shërime, vëllezër e motra. Qëndroni në lutje, edhe nëse ka ndonjë person që ka mëkate të rënda, pesha të rënda në ndërgjegje, qëndroni në lutje, sepse Krishti do të shërojë. Ju vetëm ndiqni lutjen me besim, edhe nëse nuk keni besim,
Do të përpiqem të besoj unë në emër të Krishtit për ju. Ndoshta ka persona që nuk kanë vullnet, nuk munden të besojnë, nuk dinë si të besojnë. Ju vetëm qëndroni në lutje me ne. E do të përpiqemi me gjithë zemër, ti kushtojmë Zotit për ju. Ti kushtojmë Zotit këtë lutje për secilin për jush, që të ndodhin mrekulli në jetët tuaja, të ndodhin ato shërime për të cilat keni nevojë. Lutoni me besim, qëndroni në lutje. Kush ka mundësi gjatë kësaj rozarje të lutet në gjunjë bashkë me mua, në gjunjë që të kërkojmë hire nga Zoti sonte, që të kërkojmë bekime, që të ketë mëshirë për mëkatarët më të mëdhenj, që të pengoj me dritën e ti ata që kanë shkuar për të bërë vrasje në këto momente. Vlezër e motra, të lutemi për ata që kanë shkuar në përspitale për të abortuar, që dora e Zotit të pengoj abortë e sonte. Në misterin e parë të lumturisë, të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Jezusi i tha Tomës, shtjere gishtin tënd këtu, e që, shihi duart e mia, ma jep dorën tënde, e shtjere në krahërorin tim, dhe mos je njeri që zbeson, por besimtar, Toma jo përgjigj, zotëria im, dhe hyj im. Ati yn, që je në qiell, u shenjë të roft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përgjithshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falin ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijë në tundim, por na ngjyr nga keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyj, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, luto për ne mëkatarë, tashin e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashëm e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyt, e zënë pa më katë rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostullit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell. Jezusi mori me vete nxënësit deri në Betani, çoi duar dhe i bekoi, e ndërsa po i bekonte, u nda prej tyre dhe u ngjit në qiell. Ata ranë përmbys para tij dhe adhuruan. Atëherë u kthyen në Jeruzalem dhe vazhdimisht ishin në tempull, duke i dhënë lavdi hyjt. Jezusi ngjitet në qiell. E duke u ngjitur në qiell, i tërheq edhe zemrat tona. Tek vetja, i shkëput prej mëkatit. Prandaj, mos kini frikë, vëllezër e motra, Krishti, me ngjitjen e tij në qiell, na shkëput prej mëkatit. Na largon, na tërheq, e bën që mëkatet tona të bien në fundin e detit, e ne të jemi të lirë. Prandaj, kurajo, mos keni frikë, cili do të jetë mëkati yt, cila do të jetë pesha jote që po jeton tani. Hapi krahët e tu e prano Krishtin. Hapi krahët e tu e lejoje Krishtin të të përçafoj. E bashkë me Krishtin lartësohu në qiell. Aty ku ai adhurohet prej engjëjve dhe shenjtërve. E lejo që zemra jote sonte të jetë e lirë prej mëkatit, prej çdo mëkati. Amen. A ty që në qiell, u shenjtërof emri, ardhë mbretëria jote, u bën fullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falem i mari, hirë plotë të zoti me ty, të bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar të fryti barë këtë në Jezusi. Shenjtja mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar të fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar të fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt,
Luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falim, Mari, hirë plot e Zotë me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku të në Jezus. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zotë me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zotë me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fruti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiati të birit të shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar, Zoja bekuar në anë e hyjt. Zën pa mëkat të rjellshëm, o Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në Jeruzalemi të ri, luto për ne. Zoja i këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë shpirtin shenjtë që zbret mbi apostojt. Kur erdhi dita rëshajve, të gjithë nxënësit ishin së bashku në të njëjtin vend. Atyra të herë ju duken gju, si të ishin zjarri. Këto ndanë e zunë vend nga një mbi se cilin prej tyre. Të gjithë mbushën me shpirtin shenjt dhe filluan të flasin në gjuhë të ndryshme, ashtu si shpirti shenjt ishë ndriste të shpreheshin. Në këtë mister të tretë, meditojmë mbi këtë figurë kaq të rëndësishme për jetën e njerëzimit. Meditojmë mbi shpirtin shenjt. Shpirti shenjt, vëllezër e motra, është Zot. Është vetja e tretë në hyjnë në të cilin besojmë. Sepse në besimin që na ka mësuar Krishti, që na ka zbuluar Jezu Krishti, si pas besimit që na ka zbuluar themeluesi i fesë tonë, Jezu Krishti, në Zotin në të cilin besojmë, janë tre vetë, me një natyrë e me një pushtet, me një qenje e me një hyjni, që në gjuhën e besimit ne e quajmë trinia e shenjtë. Zot, me fjalë më të thjeshta, Krishterimit, Zoti i është zbuluar si tre vetë, Ati, Biri, Shpirti Shenjt. Ati, Biri, Shpirti Shenjt. Shpirti Shenjt është Shpirti Zotit, është edhe ai Zot, edhe Ati është Zot, edhe Biri është Zot, edhe shpirti shenjt është Zot. Janë mister. Disa që nuk e kanë këtë besim, mendojnë se ne besojmë në tre zota. Janë tre persona në një zot të vetëm. Por, gjatë lutjes, shpirti shenjt ka një rol të veçantë tek njerëzit. Shpirti shenjt është ai që frymëzon, që lëviz, jo vetëm gjatë lutjes, por edhe gjatë jetës son, shpirti shenjt lëviz në zemrat tona, na jep dritë, na jep këshill, na jep forcë, është vjen edhe si forcë, vjen edhe si zjarr. Tek profetët vjen si një zjarr i madh. Si një nxitje e madhe. Vëllezër e motra, ky njerëzim ka nevojë për profet të ri. Për profet që flasin fjallën e Zotit, e që ndikojnë në përzemra.
Ky njerëzim ka nevoj për profet të zjarë, që jetojnë plot me pastërti, e transmitojnë shpirtin shejt në për zemra, në për familje, tek mëkatarët, tek ata që kanë marrë rrugët e gabuara. Dash Zoti që të zbrazë në këto momente, shpirtin e ti të shejt, mbi të gjithë ne. Unë dëshiroj të thrasë, më spari po jap lavdi Zotit që është në mesin tonë. E të gjithëve juftoj ta falenderoni Zotin me gjithë zemër. Falenderojeni, Krishti është në mesin tonë, o Zot Jezus. Ti kjo është beku prej se cilit prej nesh e prej të gjitha krijesave të tua. Kjo është beku prej qiellit e prej tokës. Shiu të bekof ty, o Zot Jezus. Erërat të bekofshin ty, o Zot Jezus, sepse je i gjithë pushtetshëm. Ti ke arë si fëmi, ti ke arë si i varfër i Nazaretit, por ti je Zot i gjithësis, ti je biri i hyjt të gjithë pushtetshëm. Kjo është beku, sepse po vepron në zemrat tona, kjo është beku, sepse ti je i vetmi shpëtimtari i njerëzimit. Kjo është beku, se ke derdhë gjakun në kryq për ne, o Zot Jezus. Kjo është beku se ti ke thanë, ku dy ose tre janë të bashkuar në emrin tim, unë jam aty në mesin e tyre. Kjo është beku, o Zot Jezus, se son të je në mesin tonë, e ne ndjejmë pranin tënde të lavdishme, o Zot Jezus. Kjo prani që vjen për të pastruar zemrat, kjo prani që vjen për të nëngushluar në vuajtjet tona. O, kjo prani e bekuar, e jotja, o Zot Jezus, që në shëron prej mëkateve, që në shëron prej ligësive të jetës. Aleluja, kjo është beku, o Zot Jezus. Ty të jap lavdi e nder, o Zotim, ty të jap lavdi e nder, o Zotim, ty të jap lavdi e nder, dhe më vajos me gëzim. Ty të jap lavdi e nder, o Zotim, ti shëron zemra tona, Zotim, ti shëron zemra tona, Zotim, ti shëron zemra tona, dhe më vajos me gëzim. Ti shëron zemra tona, Zotim. Na ke dhën fjallën tënde, Zotim, na ke dhën fjallën tënde, Zotim, na ke dhën fjallën tënde, dhe më vajos me gëzim. Na ke dhën fjallën tënde, Zotim, na ke mbushur me shpresë, o Zotim, na ke mbushur me shpresë, o Zotim, na ke mbushur me shpresë, dhe më vajos me gëzim. Na ke mbushur me shpresë, o Zotim. Prej asaj dite, qyteti do të quhet, Zoti është aty. Prej sot, zemra tona do të quhen, Zoti është aty. Se Zotin e kemi në zemra tona. Se Zotin e kemi në mesin ton tani. Trinin e shejt. O, trini e shejt, me të vërtet. Kjo është beku. Zbraze shpirtin të në të shejt, mbi ne, që të marim një dritë të re për jetën. O, Zot Jezus, dërgoje frymën të ndë, mbi të pranishmit. O, Zot Jezus, dërgoje shpirtin të ndë si të djelen e shajve sonte.
Dërgoje si një shi i pastër e pastroj zemrat tona. Eja, shpirti shenjt, eja, të dëshirojnë zemrat tona. Ne jemi si një tokë e thatë e pa ujë. Eja, shpirti Zotit në ne. Eja, mbushi zemrat tona. Eja, që të shkatrosh urrejtjen, dasit. Eja, shpirti Zotit, që të shërosh zemrën tonë që është e lënduar prej mëkatit. Eja, shëro varrët e mëkatit. Eja, shpirti shenjt, eja, beko banesat tona, beko ajrin. Eja, shpirti Zotit, e na prek sonte. Eja, shpirti shenjt. Rua, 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 Jo me forcas me ushtri, por me shpirtin e Zotit. Jo me forcas me ushtri, por me shpirtin e Zotit. Né per potenza, né per forza, ma per lo Spirito di Dio. Né per potenza, né per forza, ma per lo Spirito di Dio. Alleluia. Eja, shpirt si frem, eja. Eja mbil pace të qëndrushme. Mbil atë pace që vjen prej së larti. Zemra tona ka nevoj për pacen të ndë. Pa ty o shpirt shenj. Ne nuk mund të kemi pace. Eja na jep pacën e qëndrushme. Eja shkruaj në zemra tona fjalet e tua. Eja e na vullos sonte me gëzimin tënd të përjetshëm. Ty të kjof lavdi, nderi dhe pushteti në shekuj të shekujve. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë pajet tona, si falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjesosi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar e nderuar, zoja i bekuar nëna e hyjt, e zënë pa më katë rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostull të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, në misterin e katër të lumturisë të mendojnë Virgjërën Mari, që qenë ngritur në qiell. Virgjëra e papërlyer, pasi përfundoi jetën e vetë tokësore, që e ngritur në qiell me trup e me shpirt, që të bëhej plotësisht e ngjashme me birin e vetë Jezusin, fitimtarin, mbi mëkatin dhe mbi vdekjen. Jam i sigurt se prania e Zojës, së bekuar në këtë lutje, do të ndihmojë shumë prej të gjithë neve. Zoja e bekuar është me ne, do të na ndihmoj shumë në ecjen tonë. Shtekton me ne, vëllezër e motra, sikur se ka ndihmuar Jezu Krishtin gjatë jetës tokësore, ashtu Zoja e bekuar na ndihmon edhe neve. Na ndihmon në këtë ecje besimi. Na lehtëson vuajtjet. Na shërben me përvojtëri. Na i përkdhel plagët që kemi.
Në përqafon me krahët e saj prej nëne, në mbush me dashurin e saj. Prandaj vlezër e motra, jam shumë i lumtur se sonte me të vërtetë kemi përjetuar këtë dashuri të Krishtit e të nënës së tij qiellore. E tashmë e dim se nuk jemi më vetëm. Nuk jemi më vetëm. Aleluja. O ty në qenë qilë, u shenë të rovë të mbryt, partë mbretëria jote, u bënë vëmesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tondim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, te i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot të Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Lartë bëjati të birit e shpirit i shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lapteruar dhe nderuar, zoja bekuar në na e hyjt. Zën pa mëkat të rjelshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndë. Nëna Jeruzalemi të ri, luto për ne, zore këshilë të mirë, luto për ne, dërgozo, apostoj të shenjt në kishën të ndë, o provani hynore, besoj plotësisht në ty, në misteri në pesë të lumëturisë të mendojmë kur orëzimin e Virgjërës Mari, në qjellë duk një shenjë madhërishme, një grua e veshur me djelë,
me hënë nën këmbë, në krye kezën me 12 yje. Atëherë dëgjova një zënë të fortë që vinte nga froni, ja tenda e hyjt me njerëz, a i do të fshiq do lot nga sytë e tyre, as vdekja mës do të jetë, as vaj, as ofsham, as dhimba mës do të ketë, sepse bota më pashme mori fond. Vlezere motra, e di se në këtë lutje me ne, janë disa vlezere motra që janë pagzuar, janë këthyër nga fetë të tjera. Kanë originën nga fetë të tjera, por janë të pagzuar. Në mënyrë të veçantë, këto vlezere motra që janë pagzuar të rinjë, e kanë takuar dashurinë e Krishtit, i ftoi përzemërsisht që t'u shpallim të tjerëve sa e mirë është dashuria e Krishtit, sa e madhe është dashuria e Krishtit. Ne jemi të pagzuar, jemi të shpëtuar nëpërmjet pagzimit. Kemi besim se jemi të shpëtuar prej gjakut të Krishtit, por të gjithë vëllezër e motra, të gjithë pa përjashtim, kemi thirrjen nga Krishti, të ashpallim të gjithëve gëzimin e Krishtit, gëzimin e shpëtimit, gëzimin se i përkasim ti Krishti kaq të mrekullueshëm që ka dhënë jetën për ne në kryq. Vlezër e motra, ka fëmijë në për botë që krenohen me baballarët e tyre, se janë të pasur. Ka fëmijë që krenohen me prindrit e tyre se i kanë me poste të mëdha në politikë, në shkollë, në shoqëri. Por ne kemi një baba kaq të mirë, kaq të madh, të gjithë pushtetshëm. Jezu Krishti është vllai e babai ynë që ka dhënë jetën në kryq për ne. Është vllai dhe miku ynë i vetmi që vdiq në kryq për ne, derdhi edhe pikën e fundit të gjakut për ne. Më shumë se për askënd, si shën pali apostol, duhet të krenohemi për Krishtin, madje për Krishtin e kryqëzuar, sepse ai është nderi ynë. Oh, kjoft beku Krishti, kjoft beku kryqi Krishtit. Krishti që na jep nderë, emri Krishtit, na jep nderin e vërtet. Vlezër e motra, mbushoni me këtë shpresë sonte. Unë jam shumë i lumtur. Këtë dhjetë që dua ta lutem për personat e ri që janë në këtë lutje, që i ka afruar Krishti, sepse e di se nuk janë këtu rastësisht, por janë se Krishti ka një plan të mrekullueshëm për një paqe të qëndrueshme, për një hir të qëndrushëm, për një forcë si shkëmbi që na bën ta pranojmë jetën, ta përballojmë jetën e të ecim përpara me sigurinë e shpëtimit të përjetshëm. Vëllezër e motra, kalojnë sisteme, kalojnë diktaturat, kalojnë sukseset e mëdha të këtij njerëzimi. Por dashuria e Zotit është e përjetshme, nuk kalon kurr. Dashuria e Krishtit. Prandaj vëllezër e motra, ju ftoj të kapeni sot për fjalën e Krishtit. Ju ftoj të zgjidhni lutjen. Ju ftoj të qëndroni të bashkuar. Lutuni edhe për mua që të jemi fort bashkë me ju. Lutuni edhe për thirrjen time. Dëshiroj të shërbej këtij populli. Dëshiroj t'ju shërbej turmave që janë të braktisura si delet pa bari. Lutoni për shëndetin tim, lutoni për thirrjen time, që të jemi fort me Zotin e që bashk me ju, me Krishtin në mesin ton, të korrim fitore të pafund,
fitore për mbretrinë e Zotit, e të ndihmojmë shumë shpirtra që të shpëtohen, të ndihmojmë shumë shpirtra që të mos shkojnë në ferr. Vlezër e motra, parajsa na pret. Unë jam i lumtur për parajsën. Jam i lumtur se shumë shpirtra së bashku me ne do të shkojnë në parajsë. E shumë shpirtra do të shpëtojnë prej ferrit me lutjet tona. Prandaj kurajo, kurajo. Pastrohuni sonte. E ndjej përsëri se shi po bie shi këtu në Shqipëri. E ndjej se është një bekim i madh, bekim jashtëzakonshëm, një bekim prej qielli për të gjithë ne. Bekim për shpirtrat tan, shërim për shpirtrat tan. Dhurohuni Zotit sonte. Premtoni Zotit gjëra të mëdha. Zoti ka plane të mrekullueshme për secilin prej nesh. Zoti do të bëj vepra të mëdha me ne. Bekime, vlezër e motra, bekime të shumta, si këshi, mbi ne dhe mbi familjet tona. Kurajo, Zoti është këtu në mesin ton. Zoti na do pafundësisht. Aleluja. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt. Artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bje me të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të bekës son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të bekës son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të bekës son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëntja Marina në i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë e fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Shof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hytë, e zënë pa me katë të rilë shëmë. O Jezusim,
Na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta e ëmbëlsimi e shpresa jonë. Të falemi, ty të thërasim, ne të shkretët, bitë e Evës, që po fshajmë, po gjemojmë, e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barku tëndë, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, virgjera Mari, amen. Një ati ynë të falimi Mari dhe lavdi atit, në nder të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që je në qilë, u shenjtë të roftë e mryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jepë sot, na e falë fajet tona, si falim ne fajtorë tanë, e mos na lërë të vijem në të ndim, por na lërë nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëntja Mari, nëna i hytë, lutu për ne më katarë, tashë në fjellë të bejtës sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëntë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për që të në jetës, amen. Po lusim së bashku edhe një ati ynë të falim i Mari dhe lavdiatit, që Zoti, Jezus, me pushtetin e ti, me gjakon e ti, për fuqin e plagve të tia hyjnore, ta shëroj këtë njerëzim nga koronavirusi. E të na shëroj, e të na mbroj prej çdo mashtrimi që mund të na bëjnë njerëzit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtë të roftë emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë. E mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi. Shëntja Mari, nëna i hytë, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të drejkës sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Lutu për ne o shëntja nëna e hyjt, që të bëhemi të denjë për përëntimet të Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyjt, gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt, e përgatit e trupin dhe shpirtin e virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tëndë, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësin e vetë të mëshirshme, të na shpëtoi prej të këqijave të tanishme, dhe nga vdekja jam shuar në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellët në jetën e pasosur. Le ta bekojmë Zotin. Lavdi, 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 e kam takuar, lavdi, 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 e kam takuar, lavdi, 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 e kam takuar, kam takuar Zotin Jezus. Në fjallën e ti, e kam takuar, në fjallën e ti, e kam takuar, në fjallën e ti, e kam takuar Zotin Jezus. Në kishën e shenjt, e kam takuar, në kishën e shenjt, e kam takuar, në kishën e shenjt, e kam takuar Zotin Jezus.
në vlezrit e motrat, sepse Krishtin Jezus ne e shojmë tek vlezrit e motrat që takojmë çdo ditë, tek të varfrit, tek të sëmurët, tek të burgosurit. Lavdi, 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 e kam takuar. Lavdi, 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 e kam takuar. Lavdi, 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 e kam takuar. Kam takuar Zotin Jezus. Në vlezrit e motrat, e kam takuar. Në vlezrit e motrat, e kam takuar. Në vlezrit e motrat, e kam takuar. Kam takuar Zotin Jezus. Aleluja, aleluja. Zoti ju bekoft, vëllezër e motra, jam i lumtur për të gjithë ju që morët pjesë në këtë lutje, qofshi bekuar, mbushoni me bekimet e Zotit Jezus. Maria, zoja e bekuar është me ne, si kurse ju thash, një gjohoni të lumtur, jetoni të lumtur, Zoti ju do pa fundësisht, Zoti është me ne, Zoti na do shumë. Unë ju përshëndes, uroj që kjo lutje t'ju ndihmoj e të bëj që të ndiqojeni shumë të dashur. Ju uroj një mbrëmje të shenjtë, një natë të shenjtë, me shumë paqe, me bekime. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.